Mirdita, Mirdita, sot Shqipëria mori viston për hapjen e negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian. Më në fund se për atë zot u bën bajat, shtyje, sajo, loj vicklash. Po, ne nuk lodhemi, nuk tundemi nga jona, dhe megjithse kjo botë nuk është rrotulluar kur kollaj për shqiptarët, Shqipëria nuk ka për të humbur asnjë betejë dhe asnjë luftë. As betejën me viruset e vjedhër të organizmit tonë shtetëror, që do t'i shkatrojmë deri në fund me reforma modernizuese e me durim, as betejën me virusin arkaik të paragjykimeve, të cathuajve ndaj nesh, që do ta zgjysojmë pak e nga pak me të vërtetat tona e me durim, as luftën me këtë virusin e ri që po i bën zbor gjithë botës, që do ta zbrapsim me forcën e rezistencës sonë e me durim të shumë fishuar. Poja në blok nga 27 shtete antar, dera e dhomës pritjes së shtëpisë së Bashkimit Evropian u hap më në fund. Në një kohë të mallkuar kur dyert e të gjitha shtëpive tona janë mbyllura dhe shtëpitë tona nuk presim dot askënd. Shqipëria hyri në një fazë të re të historisë saj, mu në mes të një lufte botërore që askush nuk e di akoma kur do të mbaroj. Ky sot më është një lajm i bukur, edhe pse i vonuar, jo për shkakun ton, që sidoqoftë nuk kemi humbur asnjë ditë, duke punuar dhe duke i bërë detyrat e shtëpisë. Njësoj si ta kishim marrë pon, qyshse e merituam. Po njësoj do vazhdojmë dhe po njësoj do t'i bëjmë të gjitha detyrat e kësaj shtëpie. Jo se na kërkojnë ata që sot na thanë më në fund po se na kërkon amaneti i të parëve dhe borxhi që u kemi fëmijëve tanë. Ne nuk do ndalemi në plotësimin e çdo detyre derisa të hyjmë e të ulemi në dhomën e madhe të ndenjes në shtëpinë e Bashkimit Evropian, ku më në fund fëmijët tanë do të luajnë në të njëjtin kopësht të fëmijëve të mbar Europës, dhe ku më në fund eshtrat e rilindasve të heronjve tanë do të prehen të qeta në varrezat e dëshmorëve të Europës, ku më në fund do të valvitet i barabart mes barabartësh edhe flamuri i mrekullueshëm, kuqezi i Gjergj Kastriotit. Por deri atje rruga vazhdon dhe është ende e përpjet, dhe puna për të bërë është ende e madhe. Nuk do të bëni fest, edhe sikur kjo po e shumë pritur dhe plotësisht merituar për disa kohësh, ta gjente në kohë paqe. Por sot ka vetëm një fest në mendjen time. Festa e çlirimit nga ky armik i padukshëm që na ka sulmuar egërsisht. Sot unë jetoj çdo ditë për atë ditë. Atë ditë madhe çlirimi kur do ta kemi dalë të mbjetojmë kësaj lufte duke ulur me gjithçka kemi mundur humbjet e jetëve dhe lehtësuar vuajtjet e saj të mëdha, fal rezistencës sonë popullore. E dua ditë si një ditë lotësh dhimbje për ata që nuk u mbjetuan dot plagëve të sulmit armik. E pastaj edhe lotësh gëzimi për shpëtimin e mira jetëve, fal solidaritetit madh kombëtar e njerëzor të familjes së bashkuar shqiptare që i vuri kufirin tek thana e armikut. E dua ditë si një ditë madhe vetdije kombëtare dhe qytetare, për forcën dhe për mirësinë e shpirtit shqiptar, që po sprovohet fort në këtë luftë, e cila jam për ditë e më i bindur, do të na forcojë edhe na bëjë më të mirë si njerëz, po edhe si vend. Binduni për këtë bashkë me mua dhe kini besim dhe bëni durim, motra e vëllezër. E ndërkohë le të shohim bashkarisht në këtë të përditshme, të hatashme, jo vetëm errësirën e kohës mallkuar që po kalojmë, po dhe dritën. Dritën që ka sjellë në vete kjo errësirë. Dritën që na kujton se jemi të gjithë njësoj, pa dallim feje, krahine, ideje apo statusi social. Jemi të pandashëm nga njëri tjetri,
në këtë atë dhe, përsa kohë do të kemi frymë dhe nuk kemi se si jemi tjetër përveç se antar të së njëjtës familje shqiptare, që sot, kur jemi të ndaluar të jetojmë si që jemi mësuar për ditë, na jepet mundësia të kuptojmë se sa shumë dhe se sa kot qahemi në të përditshmën tonë. Le të shohim në këtë errësirë dritën që na kujton se sa e shkurtër dhe çmuar është jeta dhe se sa jetike është të kuptojmë vlerën e njëri tjetrit. E sa shumë kohë dhe energji na i marrin kotësirat në jetën e përditshme me të cilën jemi mësuar. Le ta shohim në këtë errësirë se sa e çmuar është drita e familjes dhe jeta e përbashkët në shtëpitë tona. Që aq pak e vlerësojmë siç është një dhuratë e paçmueshme, kur e përditshmja jonë na rrëmben me gjëra të tjera dhe ai shumë e marrit mirëqen, duke harruar të gëzohemi e të kujdesemi për të pa pushim, duke ushqyer me energji. Le ta shohim në këtë errësirë dritën që na ndihmon të kuptojmë fare qartë se sa i madh mund të jetë durimi ynë i shqiptarëve të paduruar për të përballuar vështirësi të jashtëzakonshme. Se sa i madh mund të jetë vullneti ynë i shqiptarëve që nuk bëhen dot bashkë për t'ia dalë bashkë në një qëllim të përbashkët. Se sa e madhe është rezerva e energjive dhe solidaritetit tonë si njerëz dhe si popull i Shqipërisë, e cila me demek nuk bëhet. Miq, poja e njëzëshme e 27 shteteve anëtare të Bashkimit Evropian vjen pas një tjetër poje, kuptim plot, asaj të konferencës donatorëve në Bruksel, në 17 shkurt. Kur një zëri Bashkimi Evropian, bashkë me plot vëndet tjera, na dha shenjën kuptim plot të një respekti që shkon përtej bamirësisë. Respekt për Shqipërinë, respekt për njerëzit e këtij vendi dhe respekt për përpjekjet tona të mëdha, serioze, të pandërprera, që ta bëjmë këtë vend një shtet të respektuar në familjen e shteteve evropiane. Ka marrë goxha mesazhe për gëzimin nga kolegë dhe miqtë huaj për masat shtrënguese që kemi marrë, për shpejtësinë me të cilën kemi vepruar, për mënyrën se si po e zhvillojmë luftën ku jemi përfshirë. Kam shumë besim se me kontributin e secilit për jush, Shqipëria do të dalë krye lartë nga kjo luftë dhe respekti për këtë vend dhe për shtetin tonë do të rritet edhe më tej pas kësaj lufte. Por kjo do të jetë thjesht rrjedhoj dhe jo qëllim i luftës që ne po bëjmë e do të bëjmë për ditë, jo për botën, po për veten. Jo për BE-n, po për Shqipërinë, jo për të fituar respektin e të huajve, po për të merituar në radhë të parë respektin e fëmijëve tanë, për mënyrën se si ne e zhvilluam edhe këtë luftë. Mi bëni halal për sëritjet e vazhdueshme të apeleve të mia. Mi bëni halal mesazhet e mia ku shpesh fjalët kanë tone të forta. Mi bëni halal kujtesat e mia të përsëritura pa pushim për të këqijat e mëdha që na rrezikojnë nëse nuk jemi të kujdesshëm çdo sekond. Unë nuk dua t'ju mërzis, nuk dua t'ju lodh, nuk dua as pak t'ju friksoj, por jam i detyruar të këmbgul deri në bezdi me komunikime të shpeshta me ju, sepse dua t'ju përcjell sa më shumë shqetësimin e madh që kam për secilin për jush dhe për ju të gjithë bashkë. Më shumë se asnjëherë ju jeni familja ime dhe asgjë që do të bëja për familjen time në një hall të veçantë nuk do ta lë kurse si pa bërë për çdo nga ju që ka një hall të veçantë. Sot kam dhënë miratimin për disbursimin e mbështetjes financiare mujore për periudhën e luftës, të atyre mes jush që e kanë edhe hallin më të madh